E thash është shqetësim i kohës, jo rasisht e thash, sepse jo që në rinin ose në adoleshencën tonë nuk ka qenë problem, po ndoshta edhe janë shku pak duke u mbulu, ose nuk janë pa heq, ose duke u fshehur. Por fati i mirë i gjeneratave të reja është që prindrit janë më të vetëdijshëm për shqetësimet dhe problemet që mund ndodhin edhe rreziqet që mund shkaktohen për të ardhmen e tyne. Po unë i thash ankthi dhe depresioni, unë do doja të ndaleshim i mas pari tek këto dy pika, sepse jo vetëm tek adoleshencët, po kudo në botë, tek njerëzit, edhe ankthi edhe depresioni nuk do me thonë që janë pako. Janë diçka ndryshe nga njëra tjetra. Në të vërtetë është pikërisht ky emision që ka ndikuar në vetëdijsimin më të lartë të komunitetit tonë. Dhe prindrit tani kanë një adresë ku të adresohen dhe të paraqesin shqetësimet për fëmijët e tyre. Këto shqetësime kanë qenë edhe më herët. Mirë po, si duket, ndoshta ka munguar kuptimi i profilit psikologjik të ofrimit